Projekti Gratë në shërbim publik, I krijuar me nismën e sekretares amerikane të shtetit Hillary Rodham Clinton dhe në bashkëpunim me disa kolegje prestigjioze amerikane, ka organizuar një takim në Uashingtonit ku marrin pjesë gratë të ftuara nga gjithë bota me poste drejtuese, formuluese të politikave, studjuese dhe udhëheqëse në fushën e shërbimit publik. Synimi I këtij projekti është identifikimi dhe edukimi I një brezi të ri grash të përkushtuar ndaj shërbimit publik, krijimin e një infrastrukture për mbështetjen e këtyre grave që të jenë të afta të hynë në shërbimin publik dhe në udhëheqjen politike. Mes folseve në takim është edhe presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga. Takimin po e ndje kolegja Ardita Simiçia, me cilën po lidhemi tani drejt për drejt nga mjediset e departamentit amerikan të shtetit. Ardita, çfarë është diskutuar në takim? Po Laura, objektivi ishte ai që përmendët edhe ju, pra shtimi I numrit të grave në nivelet e vendimarrjes dhe ideja është që përmes kësaj mënyre të arrihen shoqëri sa më të begata dhe më të qëndrueshme, nisma projekti gratë në shërbimin publik u ngrit me vetë iniciativën e sekretares amerikane të shtetit Hillary Rodham Clinton, zonja Clinton e përmendi krijimin e kësaj nisme që në muajin mars kur mbushën 100 vjet që nga dita ndërkombëtare e gruas. Këtu sot në Departamentin e Shtetit zonja Clinton mbajti edhe fjalimin kryesor në këtë konferencë që shënon hapjen apo krijimin e këtij projekti të ri. Ajo përshëndeti dhe vlersoi rolin e pjesëmarrësve në këtë konferencë duke thënë se në jetën e tyre publike si aktiviste, si drejtuese qoftë në nivel lokal, shtetëror apo ndërkombëtar, ata luajnë një rol të rëndësishëm jo vetëm për të ndryshuar mjedisin ku ndodhen, por edhe për të thyer tabut që kanë shoqëruar njerëzimin që në themelimin e tij që shekuj më parë, pra, ndër 700 pjesëmarrëset që ndodhen këtu në Departamentin e Shtetit në këtë konferencë që ende vazhdon, është edhe presidentja e Kosovës zonja Atifete Jahjaga. Në fakt, sekretaria e Shtetit Clinton u ndal në veçanti tek roli zonjës Jahjaga dhe përshëndeti atë në veçanti gjatë fjalës së saj. I want a special moment of appreciation for the President of Kosovo, who will also be participating in the program later. Kam një respekt të veçantë për presidenten e Kosovës, zonjën Jahjaga, tha sekretaria e shtetit Clinton në fjalën e saj. Ajo vlersoi kurajon dhe rolin udhëheqës që ka treguar zonja Jahjaga në vendin e saj. Sekretaria Clinton përmendi gjithashtu faktin që pak më parë zonja Jahjaga mbajti edhe fjalimin e parë në parlamentin e vendit, ku edhe propozoi krijimin e një komisioni presidencial për të luftuar korrupsionin. Presidentja e Kosovës është një ndër figurat e larta që do ta marrin fjalën në këtë konferencë. Ajo do të flasë për sfidat me të cilat ndeshet vendi I saj I ri. Zonja Jahjaga ishte edhe dje këtu në Departamentin Amerikan të Shtetit ku u takua me sekretaren Clinton dhe nënshkruan një marrëveshje të përbashkët mes dy vendeve për mbrojtjen e objekteve të trashëgimisë kulturore. Kjo është hera 24 që Shtetet e Bashkuara nënshkruan një marrëveshje të tillë me një vend tjetër. Përmes marrëveshjes së nënshkruar, dy qeverit, ajo amerikane dhe qeveria e Kosovës, angazhohen për mbrojtjen pa diskriminim të objekteve të trashëgimisë kulturore të grupeve etnike, kombëtare dhe fetare që ishin viktima të gjenocidit gjatë luftës së dytë botërore. This is a really important agreement that we are signing today because Kjo marrëveshje që po nënshkruajmë është shumë e rëndësishme pasi Shtetet e Bashkuara kanë një interes të veçantë për të ruajtur objekte të trashëgimisë kulturore kudo në botë, pasi shumica dërmuese amerikanëve janë imigrant ose bi-imigrantësh, prandaj puna e këtij komisioni është shumë e rëndësishme për ne. Në komentet e saj, pasi foli për rëndësinë e marrëveshjes, zonja Clinton përsëriti mbështetjen e fuqishme për sovranitetin dhe tërësinë territoriale të Kosovës. Marrëveshja, tha zonja Clinton, është një tjetër hap drejt një Kosove të begat, me institucione të forta dhe me mundësi të shumta. Sekretaria e shtetit Hillary Clinton shprehu për kushtimin e administratës Obama për të mbështetur Kosovën në rrugën e saj drejt një të ardhmeje që I shërben jo vetëm popullit të saj, por të gjithë rajonit. Pas nënshkrimit marrëveshjes, sekretaria Clinton komentoi edhe për gjendjen në veriun e Kosovës. Ajo tha se Shtetet e Bashkuara janë konsultuar me Kombet e Bashkuara dhe me të tjerë, të cilët nuk kanë raportuar për ndonjë krizë humanitare në rajon. Shtetet e Bashkuara, tha zonja Clinton, do të bënin thirrje banorëve të Kosovës, veçanërisht në veri, që të punojnë së bashku. Në bazë të kushtetutës së Kosovës, ata gëzojnë të drejtat barabarta. Sa më shpejt që të ndodhë integrimi të gjithë qytetarëve në shtetin e tyre, aq më I shpejt do të jetë krijimi I asaj të ardhmeje që presidentja dëshiron për popullin e saj, tha zonja Clinton. The signing of the agreement
on the protection. Nga ana e saj, presidentja e Kosovës e quajti marrëveshjen e nënshkruar në Departamentin e Shtetit një akt fuqishëm simbolik që flet për marrëdhëniet e forta mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. The United States of America is Kosovo's strongest supporter and ally. Shtetet e Bashkuara janë përkrahasi dhe aleati më i fortë i Kosovës. Populli amerikan na ka qëndruar gjithmonë në krah në kohët më të vështira për ne, për të arritur lirinë dhe tani për të ndërtuar shtetin. Qëndrimi ynë, tha zonja Jahjaga, është ndërtimi i marrëdhënieve të mira me të gjithë fqinjët. Kosova, shtoi ajo, është një vendiri me një histori të gjatë dhe ka një trashëgimi të pasur kulturore. Vlerat dhe idealet amerikane, tha presidentja e Kosovës, janë një frymëzim për ne dhe jemi të entuziazmuar për mundësinë për të vënë në jetë këtë marrëveshje të re. Ndoqëm presidenten Jahjaga dje këtu në Departamentin Amerikan të Shtetit, ndërkaq konferenca vazhdon. Projekti Gratë në shërbimin publik ka vendosur objektiva të qarta dhe konkrete para vetes. Ky projekt u ngrit në bashkëpunim mes Departamentit Amerikan të Shtetit dhe 5 universiteteve që u themeluan shekuj më parë për arsimin e lartë të vajzave këtu në Shtetet e Bashkuara. Përmes fondeve, Departamenti Amerikan i Shtetit do të sjellë këtu në Shtetet e Bashkuara gra aktiviste nga vende të ndryshme në zhvillim, të cilat do të marrin trajnim specifik në këto universitete për të fituar aftësitë e nevojshme për të marrë më pas role udhëheqëse në vendet e tyre. Laura? Ardita, faleminderit dhe më në holësi lidhur me takimin që ende vazhdon në Departamentin e Shtetit, ju mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com.